SBA i jep shuplak të fort Metës, vlerëson punën e ambasadës në Tiranë, mbështetje totale reformës në drejtësi. Presidenti Ilir Meta ka marrë një goditje tepër të fortë nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kreu i shtetit prej javësh ka nisur një sulm të paprecedent ndaj ndërkombëtarve, e veçanërisht ambasadës së SBA-s te BE-s. Madje Meta arriti deri aty sa deklaroi se rruga e Elbasanit të çon në xhibrak, duke nënkuptuar se ambasada e SBA është kthyer në rrugë për kokainë. Në shumë raste ai ka bërë të qartë se Washingtoni ka tjetër qasje dhe problemi qëndron te ambasada. Mirë po edhe pse Meta ka sulmuar disa herë ambasadën dhe drejtuesen e saj, Leila Moses Wands, kjo e fundit gëzon mbështetje totale të Washingtonit. Departamenti Amerikan i shtetit ka dorëzuar së fundmi në Kongresin Amerikan një raport kontrolli mbi të gjitha ambasadat e SBA në përbot. Raporti është hartuar nga inspektori përgjithshëm Steve A. Link dhe mes shumë shteteve dhe një raport për punën e ambasadës së Shteteve të Bashkuara në vendin tonë. Aty vlerësohet puna e drejtuesve dhe konstatohen vetëm disa probleme të brendshme të ambasadës, mbi mënyrën e organizimit, ndërsa sa i takon marrëdhënies me autoritetet shqiptare vlerësohet puna e saj. OIG zbuloi se i ngarkuari me punë dhe zëvendës shefi i misionit formoi një grup bashkëpunuesish të përkushtuar për krijimin e atmosferës pozitive për ambasadën, thuhet në raport. Mëtej në raport theksohet se bashkëpunimi mes ambasadës dhe autoriteteve shqiptare është shumë i mirë. Presidenti mendon se SBA dhe BE kanë ndërhyrë në punët tona, por Dash ambasada ka qenë shumë korrekte në këtë aspekt. Seksioni i ambasadës dhe krerët e agjensisë raportuan se bashkëpunimi ishte i shkëlqyeshëm. Aktivitetet e asistencës së huaj ishin të linjëzuara me prioritetet e politikave dhe ambasadave, po merret hapa për forcimin e koordinimit, thuhet mëtej. Në raport, probleme të vogla shihen te sistemi konsullor. Puna në grupe seksionit të konsullatës lejoj që të ruhen niveli lart i performancës, megjithatë mangësitë në staf, por nevojit eshin përmirësime për aksesueshmërinë e seksionit, kontrollin dhe komunikimin. Theksohet mëtej në raportin dorëzuar në Kongres. Raporti plot i inspektimit në ambasadën e SBA në vendin tonë, aty tregohet se si Leila Moss Wands ka ndërhyrë në momente shumë të rëndësishme të reformës në drejtësi, pasi aktorë të caktuar kanë tentuar bllokimin e saj. Roli i saj vlerësohet nga Washingtoni. E ngarkuara me punë, ishte angazhuar gjerësisht në zyrtar të qeverisë shqiptare dhe të tjerë ambasadorët e zyrtar ndërkombëtar. Ajo kishte takime të shpeshta dhe të rregullta me presidentin, kryeministrin dhe anëtarët e tjerë të kabinetit qeveritar dhe me udhëheqësit e partive politike me qëllim që të përparohet me objektivat. Për shembull, kur kundërshtarët e reformës në drejtësi u përpoqën të shmangnin një nismë kryesore të luftës antikorrupsion, e ngarkuan me punë, u takuan me ministren e drejtësisë për të diskutuar se si të bëhet më mirë dhe si të kapërcehet ky kundërshtim. Duke punuar së bashku, ata dhanë shumë vërejtje në mbështetje të iniciativës, e cila më pas kaloi, duke ndihmuar për përmbushjen e qëllimit kryesor të ambasadës, për të ndihmuar Shqipërinë të zbatojë në mënyrë efektive reformat kryesore të sundimit të ligjit. Thuhet në raportin e inspektimit, pra duket se për Dash veprimet e zëvendës ambasadores kanë ndihmuar në avancimin e reformës në drejtësi dhe jo në kapjen e saj si kundër pretendon presidenti. Duket qartë se ky raport është një shuplak kundër presidentit. Veprimet e ambasadës kanë qenë të koordinuara me Dash dhe çdo lëvizje ka marrë aprovim nga Washingtoni.